Prej disa ditësh ka nisur punimet në rrugën Shasi, në lagjë numër 5 të qytetit të Shkodrës. Me investimet e bashkisë Shkodrë, me një fond prej rreth 120 milion lek të vjetra, 12 milion lek të reja, po investojmë në rrugët e kësaj zone, pikërisht për të bërë mundur që shërbimet që mungojnë të mund t'i ofrojmë. Bëhet fjalë për një investim të plotë, me gjithë infrastrukturën nëntokësore, kanalizimet, ndryshimin rrugor, ujin e pishëm, shtresat asfaltike, sinjalistikën dhe kuptohet lidhjet me të gjithë banesat kur bëhet fjalë për shërbimet, sidomos të ujit pishëm dhe kanalizimit të ujave të zeza. Pasur informalitet dhe sidomos një mungesë të jashtëzakonshme kur bëhet fjalë për shërbimet publike. Jam e kënaqur që në vijim ne vazhdojmë të investojmë në këtë zonë, do të vijojmë sepse kemi planifikuar që të vazhdojmë investimin dhe hap pas hapi të bëjmë mundur që ky blok tek 10 egra të mund të ketë të gjithë infrastrukturën kudo ku mungon në mënyrë që të bëjmë mundur që kjo zonë të shtohet zonës urbane të qytetit të Shkodrës. Punimet do të vijojnë, kuptohet duke respektuar edhe mundësinë që kemi për të punuar pavarësisht kushteve atmosferike, ndërkohë që gjithçka që po realizohet në standard bën të mundur që ne të bëjmë investim me eficiencë dhe efikasitet ashtu sikur se duhet.